Привет, я Нерс, мы же Уриктин канал, я там шпер со Чейни Крейтмир. Это сотни видео эри, на кад видео, кам я бони влог. На кад влог, кам я првши прегадитет пр дитлиньян тейм. Это ма фан, он кам дитлиньян. На кад влог, кам я првши прегадитет пр дитлиньян тейм. Плашту, дома фан, кам я првши ада регубини на фойве, мейкапит, вешет, флёпе, экшто пра. Kam e tregua dhe se ku po shkoj, me kam po shkoj, çka po bëj. Shpresoj që kam e dalë edhe videoja mirë, edhe kam e kalu normalisht mirë. Inshallah. Që shton. Edhe tash duna me shku me i blej se jene që kam donë, edhe kam ju mërë me veti, me papagës qytetin e Kumanovës, se qysh është se ndoshta edhe ka dikur që nuk u bon asë të herë. Edhe që shton. Hajde muë. Ok, njerëz, nëse i leva se në të shkam duhen për sonde, tash do të me anis me i bo fëjt. Ok, njerëz që shpeshehne, une i kam vendos tipsat, tash vendose primer. Masi vendosa primer, vendosi baza gel. Edhe vendosi tek fura me u fërsu për 60 sekunda. Tash me alkohol e heqi pjesën gjitse të baza gelet. Edhe tash e vendosi gelen. Edhe gelin e vendosim në furë për me u fërcu për 60 sekunde. Tash e formën me lim.
ja heqi plunen. Edhe tash i dekoroj fajt. Masi e përfundoj me dekorin e thojve, i vendosin fond top 4. Shpëshin e fajt i vona. Këti sa komuni me i brej. Se kam po numren 20, si sa po brej. Okej, të është vazhdojmë shpejt e shpejt me grimin. Jam pak vonë, si qdo herë. Po, do të më gutë pak ma shpejt. Okej, të më në psiket. Të më në psiket, a? O, se që është mirë. Se vendosa kjeta, të është vazhdojme edhe bojmi grime. Të marrë me sfare shmingat. Se kini ide një kulgutat edhe ndjersitet e qështu. Okej, une tash se kur këto që nuk ja kalzoma krej se që i kam bo, se normalisht kam videot bon me për thoj që shi baj, që që edhe këto pe të regoj veç këtë formën, veç të sy që sh nërejq, na kurse kur ti nëjnë këto shirtin këto nuk i boj video, përshek se më vetë se i dini qysh në baj se në lejmë zonë gucka. Tash të marrë shpit e shpit në rejman edhe të vendose shpit e shpit, nuk kam kohë me qitë fojde. Është kërë se nuk kam ku. Oke, që që është mirë. Edhe tash vazhdojme me vejtullat. Mirë bo. Më tonë në si që do herë, zakon do me thonë e kom që njëherë vejtullat mi bo. E masëni me vazhdo me tjirat. Më në përdore këtë të kujtje kjo esensës. Se kjo është të të pakit aktrisë, a ma një esenësës është. Dhe i bujnë i vejtëllat. Ups, a për shek të ugut, njëre edhe harran. Hënë sot vendosa që t'i përdori për të fundin herë të kjerësat. Ti përdori thjerëzat se më nuk kam drejt një përdo përshka se i bëj një vjetë përdorim edhe më stani mujtër me mori infekcion syt. Që që pi përdori edhe sot për hertë fundet. Okej, thjerëzat. Me nëse s'kam që po alkohol, pi bëj të këmë solucion që me moshtet. Nuk në tesim problem syt. Co się tu było?
shumë të thoj edhe probleme qiru. Mo, rrita me i qir. Okej, okay, tash të vendohë se pak të vizion këto. Ose që një pa dhe tjera hendur i kam vendohë se që shumë vendohë se këtë. Okej. Okay. Edhe që shto. Edhe në skupësion. Edhe e marrë këtë tjerëzëm. Edhe e vendohë. Okej, okay, tash këtë sy, dhe këtë jërë zënova, ta shtë në këtë jetë. Ok, njërës e ndova ma në fund, ta shtë ja njësëm edhe ta voj migrime. Ta i kini herë dhe këta, se duhet me, kam vendos me i përdo këta asat. Ok, ta shtë ta vendos i këtë. Nëse i puna mega, ta është vartëm një me i krime. I përdori një këtë në të këtu, ku edhe e kam halëgju. E shajtë të shumë që e përdori. Cipse po u përqe shumë. Do mos venu një herë këta e pasi për përqe. Ta që përdori në nuancë pak më të pëshelt. Thank you.
Ok, vëse sa ka që një kam, që më zbuna dhe të shmetive veç pak të, dhe ndohu si gjelpe, shëse edhe vishna në thonë e kam jopnën e gjelpe. Edhe pa qëtëm të agbarëm me vendos. Pakës kam në shumë, që të në më e ti i kapis. Se në të qëka që ka shumë, a shumë. Ok. Pashtë të mërë në si prapë, se përdo të shumë edhe këtë të rejtë. Okay, mësë që omi, tash prapë vazhdoj me atë në atësën e lejtë, do më hëni dhemi pa për me. Më zdoke të dhe shumë gjallë bërtë. Këtë pak e përzime. Besoj që o mirë. Okej, se me këtë e mbarun, tash vazhdojme me eyelinerin. Inshallah e mdoj mirë. Se mos me ndu ku kua që shja me stres, zdisha po inshallah e mdoj mirë. Dhe se që shtu është më mirë, me bu shumë kohë shumë më mirë se sa me bu e që shtu pas dhe që shkisht e bu. Dhe se që jam mirë, nuk po du me prik ma shumë, se sa ma shumë që e prikje, edhe mu me prish. Edhe tash njerë të në i këtë shepjen, bronzer, blush edhe këtë gjenë ka. Ok, njerë tash vendosi lopsi. Në të njëmë të përdor lopsi të shepjen. Këtë shepjen.
Duket që pak se shumë e vendu më sërpo. Këshiltë është i qërpe dhe i të në kam që dhe buksë. Okej, bëse që o mirë, ta shkam duhet tjetër o vëqë të mirë. Edhe të shëpëturi Ma Ma ka shumë e rëmë është të ndrej që shpete shpetu në klok me drej dhe me figare edhe që më prap një të regu se të shka ka me vesh. Oke, njerëz u guna gati, të ashtë të kishë vesh edhe këtë një agnën edhe jëmë gati mërë edhe se pasa këtu për një se shnësh qënë të garant e kam posht. Oke njerës, atëre u buna gati une ika. Jo, pës po banë. Jo. Kështë e më. O, shëllë se paska. Jo, shëllë paska. A, dhe të banë e bërë e qito. Ma shumë, se shumë pati të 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 A, së të përbinja? Ja, a përbinja? A, shumë e shumë e besam përbinja? A, mojë që pës me përbinja? Happy birthday! Jo, beç party, jo, po, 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 panë valla! Happy birthday to you!
Jo, ma së vëllë, të kërë të që. Kështë e dhe që? Paso. O që ka shopu bani, jo zoni, valla, a? Jo. Jo, shiq. Zua ban! E prisha veç lukte për mduke. O, falë më nërja, mësë që ishte fush? Happy birthday to you! Happy birthday to me! A dhe s'po ban, ha? Jo, a dhe pak po ban, ha? Dhe shkoj kejt. Shka me mboshte? Ha? Ha? A shkoj. Jo, primo. Ok, njerë që pëshën e, e ka me kejt grimit, veç po e tukar mejt. Prom shet kur që s'ka mejt. Ok, të shkon, po e si giret, a dhe po e me së kërët. Shurë që sa shkëm përzët, kënë e dirin 8 gjysë sa bajit qëtë, të nëram pak a kletë, dirin kënë njën dë. Dhe qështu, të në, dhe më thonë atë shkun, të shë onë dë në më hekë që të thaj, përshka se, nuk po mu i mi majtë më ma shumë, të të gëllë një herë, se që që i ka më, të është një zëjtja. Së mu i mu i majtë, se zakonishtë në së mu i majtë, dhe si të mos që të gëtën asë një nuk i ka më, kjo është të të nërë dhe nuk po një në rahat. Kështu që të është unë e ti hejke, edhe të në du të më bo gati, për me shku për riftar, me familjen të ime, dhe më të është me festu, bash në të këtë lindje, në në bashkë ditën kur kam lindje. E që shto. Falë për këtë lullën bak të qashë. A më ka posto me i drejtu, duhet me drejtu kismet më mbramje. Me drejtu kej që është duhet vendin e vetë. Okej? Ta është ta vendosi atë pjesën që kam duhet për me hejtë lajtë. Dhe në pak, kushtë që kam e bo, se provoha parëzit me hejtë vetë, kështu ama nuk u mu i me hejtë. Janë shumë në gjithë a partë. Këllë një si tash. Këtë njerës, unë në buna gati. Në qëta veshë. Edhe, edhe sitra. Ta është dhe më falë, jemi gati me dalë në familje. Ok, njerës, që përshet një, jem përthy në shpet tash, edhe tash ka kalu më ora 12, dhe më thonë jena shte 11 prill, dhe më thonë u kry festa e ditë lindjes. Qka në kamit në këtë video pa kalzu, janë dhuratat, ashtë koha mi jam tregu edhe dhuratat që i ka morë për këtë ditë lindje. Dhe me shpja tregoj dhuratat që mi ka bërë shëqnia. Këto, e ta morë një super qanë. Shumë ka pëlqy, ekstrem, edhe që është në te ime e falinderoj, te ima ase. Mu, për vete, më ka pëlqy shumë edhe shumë shumë të lezeqme. Edhe në gjyrat që në këtë qanë, forma, krejt, më kanë pëlqy, së kur që përpa unë mu paskon në atë edhe pas djevon vetë. Një ka që u do me thonë. Më ka pëllë qishë shumë. Dhurata tjetër, është kjo këto. Kjo është për kafe, edhe kjo është shumë e lezeqme, shumë e veçantë se dhuratë. Edhe kam i majtë kje dhurata të kujtim. Ta është nuk u di edhe mu shprej bashkë mirë. Jam emocionu një për duratat, por
për prezencën e tënëve që janë konë në ditën të ime ma të rëndësishme. Do më thënë janë konë bashkë me mu, edhe ma kanë vojnë një super datë, super edhe që të shpe thonë një ditë shumë veçanë paharushme që s'kam haru për së s'ku mu një gjitha s'fjallë. E qështu, të në dorata tjetër është kjo. Në të kujqi ekstrem, shumë kjo me i të. Përsoj që po arri një me letu se shka të shkru. Edhe për mas. Edhe kjo më ka kujqin shumë. Edhe e kam këtu një një shkrem prej shoqes për mu që në shpja fregojnë se qka ka shkru në përmaj sukse përmaj sekret që shto dhe në burata tjetër është kjo edhe këto o një kulit që më ka pëllqy edhe kjo jasë zakonisht shumë këti është që një një dëmë ban edhe këtu është me patent më ka pëllqy ekstrem edhe ngjyra edhe forma edhe krejt edhe bëshku ka vy një si kulejte. Në më thasë super mi pas ta në blema një kulejte, se po më bëjnë. Oke. Të ne, është edhe një qokolat. Të është shumë të qeshme, i pëllqej shumë. Edhe, tre par vatë. Edhe këtë shumë dashme. Dhe se që edhe juve ju pëllqenjë disa pibrejnë. Edhe tjetra durat që ka morë prej shoqnis është kjo këto. Tak. Disa unë me kopën e prej ka. Nuk i gja pëllqenjë. Dhe thamë të këtë qokolada. Këtu janë disa ngjyra edhe këtu e to drit edhe këtu vejzën zdi sa të mundi me i brej edhe këtu dhe bashkë një tupana, një balos, një gjithë që pane edhe kjo ka kuqy jasë të të këndeshtë shumë oke dhe këto ishën dhurata të i shoqeve të mija edhe të është vazhdojmë me dhuratën tjetër që më ka bo burri motrës të ime kjo këto edhe kjo këto të shpjohme bashk edhe i këshyme se qka janë nga gardinë në shumë nga ok është nga ka problem e në qi ok është kjo këto kjo është maqinë për me glend gjama ose dru do më thamë me shkullati, me fre drunet edhe kjo është shumë më ka pëllqy edhe e falenderoj edhe publikisht edhe dhuratën tjetër
edhe këtu janë pjesë të asaj makines. Këtë me ju kallë të drejton e nuk di që shpërdorën, do të më këshirë në internet, se që shpërdorën për cila përdoret për dru, cila për gjam, e kështu me rallë, se për janë shumë pjesë. Edhe normalisht të në nuk i pi, se që shpërdorën, sa asë njerë se ka përdorën, po shpërse që ma se krejt asenet, që fanë, kam arrit mi mësu vetë, shpresoj që kam me mësu edhe këtë me përdorë, do me thanë. Okay. Kam gëra prej më përseme. Më ta është një mel. Edhe një buskuq. Edhe një sapone. E, që pështu? Këto pra ishën gëratat që i kam morë për ditëlindin teme të një zetë. Për mu nuk janë këto gëratat më të mira. Për mu dhuratat më të mire janë prezenca e tyne, pra e mamit, babit, motrës, do të më bëjt motrës, shoqnisë të ime, po ashtu e veçantë ishte edhe urimi i vllaut tem, që fatkeqësisht nuk gjendëm afër nesh, do më thonë një thanë shtetit, mirë po me urimin e ti që më ka bo në 12 natët që më ndu i pari me ma uru, edhe jo ishte tej mase e veçantë. E qështu se pako emocionova, se s'mbin men as fjallë që ka me thonë, e qështu. Po ashtu e falimderoj edhe pozlotëm, e falimderoj edhe nusën e vlotëm, e qëla edhe ajo mundohë gjithë herë me bu më të mirën për mu. Edhe falimderit edhe publikisht e falimderoj edhe për urimin që më vonë me vllaun bashku. E gjithashtu Nina e bekume që kam edhe ndjekësa si jo. Ato që ka i kam, ato do më thanë që ndrojnë besnik. Ndaj videove të mija, mi jep një mbështetje. E kështu më rallë gjithashtu. Ju falimderoj që më kini bënë 900 subscribe në YouTube. Edhe shpesoj që shumë shpetimi vonë 1000 subscribe-a. Gjithashtu faleminderit edhe për 7000 followers-a në TikTok, që i kam arrit bashkë sot për ditëlindjen time. Një jam të ima se e lumtur që po pëlqejnë videot e mija. Kam fillu me morë shikueshmërim ma shumë, u vlerësu videot e mija. E kështu pra, faleminderit edhe për urimet që mi kini bo edhe shoqënia ma e gjon, njerëzit që më njohin ma shumë. Ndërimi më i madh i takon Allahu Xhaleshanehu që më ka sjell, do më thonë, më ka dhënë jetën, më ka mundësu mi përjetu këto ditë, më ka mundësu mi pas afër këto njerëz që i kam. Edhe Nina, te i mase e lumtur, gjithashtu do jem gjithmonë e lumtur, po marë parasysh se Zotit çka vendosë për mu. Besoj që i kam thënë tanat, nëse kam harru diçka të eri kërkojnë ndjesë. Mësë më rëdhe juve më shumë ko. Onë me kaqë, mëse kaloj edhe ora 12, do më thënë përfundon edhe videoja për sot, pra vlogu. Shpresoj që kam arrit me sjell sa do pak copsa prej momenteve që kalova, e kështu pra, nëse ju ka pëlqyer videoja, mos harroni me bëj subscribe kanalin tem, nëse s'më keni like video, nëse ju ka pëlqyer videoja, follow në Instagramat e mi nëse nuk më keni, që gjithmon kam u përpjek më pon aktive, me aq mundësi sa kam, me sjell gjana të reja, po ashtu follow edhe në TikTok, ku atë edhe mundeni mi gjithë procesat e punimeve që i postojnë në Instagram. E kështu pra, njerës në shifmu në ditët në vazhdim me video të reja. Tung tung!